Përshëndetje, sot do ju marr me vete, do dal për shopping dhe më pas në dark do t'ju tregoj një super recetë që ju ma keni kërkuar shumë, kështu që do bëjmë shopping dhe do gatuem së bashku sot, qëndroni këtu. Si fillim po hy njërë në Zara dhe po shikoj çfarë ka këtu. Këtu janë të gjitha këto veshjet e bardha që mua më pëlqejnë shumë dhe do t'i tregoj pak dhe çmimet tani. Për shembull, ky fundi këtu që është me këtë punimin këtu, si me krep, mua më pëlqejnë shumë. Çmimi është 70 franga, për ju që nuk e dini rreth 70 euro. Kjo këmisha e bardh është 90 euro, pra 90 franga. Duket shumë e bukur dhe kjo, por çmimet siç e shikoni janë pak të shtrenjta. Për shembull kjo këmisha këtu, që është pa mëng, është 45 franga ose 45 euro. Më lini koment e ju në shtetet ku jetoni ju, se si i ka çmimet Zara, i ka më shtrenjtë se këtu, më lirë se këtu, kështu që presi lexoj dhe komentet tuaja. Kjo badi këtu është shumë e bukur dhe shumë in këto kohë, por shikojni pak çmimin, është 35 franga. Dhe më duket super shtrenjtë. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Jam duke parë shumë rroba, të them të vërtetën nuk është që më kanë pëlqyer shumë gjëra, po për çdo blerje që kam bër, kur të shkoj në shtëpi do t'ja tregoj. Gjithmonë kur dalim për shopping, ndalojmë këtu në McDonald's dhe marrim diçka për të rënë, marrim të një akullore. Gjithmonë i marr këto që janë të minimizuara, pra i marr versionin small të vogël. Është një burger i vogël, është edhe kjo akullore që po shkrim dhe mezi po pres që ta ha sepse kam shumë neps tani. Gjithashtu do pastroj pak të duart dhe do vazhdoj të bëj sërish shopping, po si fillim nepsi nuk pyet, do han pak, do të çlodhemi dhe do vazhdim shopping. Ky burgeri nuk të ngop fare, thjesht ata apo reksin, por nuk duhet ta ham shumë, kështu që ta frenojmë pak veten, që të kemi trupin super në formë se pastaj. Pasi hëngra dregën time në McDonald's dhe më shoj shumë, tani jam këtu në Dozenba, do shikoj disa atlete. Janë nga firmat e njohura Nike, Adidas, Puma, Fila. Kështu që po shikoj dhe nëse më pëlqen diçka do të tregoj dhe ju. Nuk po provoj asgjë pasi asnjë atlete nuk po ma merr vëmendjen. Tani kam hyrë në New Yorker, do shikoj ndonjë gjë këtu. Dhe gati për t'ju treguar blerjet e radhës, si fillim po e nisim me lukun tim, janë këto paruket që i kam marrë në internet, nuk e di nëse ju pëlqejnë, por mua më duket vetja se kur janë bërë bjonde tani dhe këto janë flokët e mia, nuk e di nëse më shkojnë, më lini ju një koment në qoftë se ju pëlqejnë flokët e mia bjonde. Nuk e di nëse do t'i lyje ose jo ndonjëherë flokët bjonde, i kam pasur dhe më dëmtoheshin shumë. Do shumë kujdes, do shumë trajtim dhe kur nuk më rriteshin, më rrini gjithmonë kaq. Ndërkohë që tani që jam brune i kam deri këtu flokët. Kjo është zgjidhja më e mirë, mendoj, kështu që mund ta merrni si ide, mund të merrni edhe ju një parukë me ngjyrën që keni dëshirë dhe thjesht sa për një foto ose sa për një xhiro mund ta vini dhe jeni shumë okay. Vazhdojmë tani me blerjet. Si fillim, po ju tregoj këtë varse me Frozen që e mora për mbesën. Ishte shumë e bukur dhe nuk i rezistova dot. Dhe gjithashtu këtë byzylyçkën e kam marrë për vete, do ta vendos tani. E dini çfarë më ndodhi me këtë byzylykun? E kisha marrë në dorë dhe vazhdoja ecja, dola edhe nga dyqani dhe pastaj thash, oh, po ky byzylyku se kam paguar, u ktheva dhe e pagova. Ky është byzylyku. Më pëlqen shumë sepse ka këtë si sy magjik, ka lulka, nuk e di, ka një si kërpudhë, delfini, nuk e di ku është delfini, ja dhe delfini. Më duket shumë cute, kështu që po e vendos këtu dhe po e mbaj pak. Vazhdoj me blerjet e tjera. Mora këtë kanatjeren. Është e kjo pjesa e belit me këtë tylin që mua më pëlqen shumë. Edhe te pjesa e bustit lartë ka këtë si tyl.
këto e mora tek New Yorker dhe shumë nga blerjet janë tek New Yorker. Dhe mendoj që do ta kombinoj me ndonjë pal jeanse, me një jacket jeans sipër, të shikoj. Ndërkohë që do t'ju tregoj blerjet e tjera. Sërish tek New Yorker është kjo bluza. Kjo bluza është nga këto që dalin shpatullat jashtë, edhe mëngët janë si të fryra dhe gjithashtu lidhet kjo pjesa para. Dhe këtu pra është pak më e shkurtër, nuk është shumë e gjatë si bluzë. Ka dhe këtë pjesën që mua më pëlqen super shumë, ky elastiku, që hapet sa të duash, dhe këto lidhset që i mbyll sa të duash. Vazhdim sërish, edhe ky një crop top. Kjo më pëlqen pasi e mbledh trupin, sepse ka këtë materialin e gomuar, dhe zakonisht edhe xhinset edhe bluzat unë kam qef kur kanë këtë materialin e gomuar, sepse e tregojnë trupin dhe format akoma dhe më bukur. Të kjo pjesa lartë është e mbyllur deri këtu, pra nuk është shumë e egzageruar, kështu që nëse qofse del pak fare barku, nuk ka problem. Dhe në ngjyrat bardhezi, që janë të preferuarat e mia dhe ju e dini, ja u kam thënë shumë herë. Vazhdojmë me një blerje tjetër. Kjo është një nga blerjet që mua më pëlqeu më shumë. Tek New Yorker, për ju që mund të shkoni, mund të blini, sepse janë super këto jacket jeanse. Është kjo, unë ndërkohë do t'ju lej dhe videon që ta shikoni si më ri, pasi e kam provuar atje te kabinat e provave. Dhe jashtë kështu, është e zbardhur, ka disa detaje që mua më pëlqen shumë, këto që janë pak si të qepura, si të grisura, dhe gjithashtu, këtë pjesën këtu mbrapa që e ka në të dy anët me kopsa. Materiali i kësaj xheke, ndryshe nga xhekja tjetër, sepse përzgjodha dy dhe nuk dija këtë merja, por në fund mora këtë, është i gomuar. Edhe xhekja mblidhet pas trupit dhe e tregon më bukur, ndërsa ai materiali tjetër ishte ai jeansi që nuk hapet dhe në momentin që i ngrija krahët lart më pengonte pak. Dhe vendosa që të merja këtë. Me që jemi të jeanset, mora këto jeanset tek hënd më. Janë me prerë të lartë, por materialin nuk e kanë pra të gomuar që mund të hapen dhe mund të mbyllen. Më pëlqyen shumë, pasi edhe ngjyra është ngjyra e zbardhur, kombinon shumë me këtë jaketën jeans. Mund t'i vesh me këtë top cropin, edhe pastaj t'i kombinoj të dyja jeanset dhe jacketën. Gjithashtu duhet t'ju them që prerin e kanë shumë të lartë, gjë që mua më pëlqen shumë, por pjesa që nuk janë të gomuara, nuk më pëlqen shumë, por gjithsesi janë shumë stil, kështu që e justifikoj pra. Dhe me që jemi te pantallonat, vazhdojmë edhe me një palë të tjera. Mora këto pantallonat e bardha për t'i veshur me ndonjë këmish, me ata jelekët që janë si prej leshi që nxirret si për këmisha. Kam menduar një outfit shumë të bukur dhe mendoj që ashtu do t'i vesh. Dhe prandaj dua këto pantallonat që janë kështu, të gomora, sepse shikoni se çfarë numri marr. Pra marr numrin 38, ndërkohë që në këto jeanset që nuk hapen, mund të marr 40, 42 se nuk hapen edhe me zërë më baj. Gjithsesi, jam e lumtur që vazhdoj të jem numri 38 edhe vazhdoj të humb kile, kështu që jam në rrugën e dur. Këto pantallonat janë tre çerekshe, mund t'i shikoni që janë të përthyera. Dhe s'më ke legjë tjetër vetëm se me zi po pres të bëja outfit dhe t'i provoj. Vazhdojmë dhe tek tutat, me qënë se jemi tek gjyra e bardhë. Nuk i mora masën time, unë jam ma, pra medium, i mora larqë, sepse duat i kem pak të gjëra. Në fund janë me këtë lastikun dhe rinë shumë shumë bukur dhe larqë janë me prerin e gjatë. Kam një bluz Adidas që mund t'i kombinoj që është e shkurtër edhe do shkoj shumë bukur. Janë këto dy kapelet, janë shumë të bukura për verë, kjo lexon travel edhe kjo nuk ka asnjë shkrim, por janë me këtë materialin kështu si prej kashte dhe mua më pëlqejnë shumë shumë shumë. Këtë fjalë më pëlqejnë, e kam thënë shumë herë dhe do ta them sepse me të vërtetë më pëlqejnë. Ndërkohë që kjo kapelja ka të ngjyrën tipike bejzhe të kashtës, kjo tjetra është bejzhe pak më e hapur, por të dyja janë tek bejzha, me një palsyze, me rroba banje dhe duken super në det ose në liçen. Kemi edhe këtë çese këtu. Vazhdoj me këtë fustanin. Masën jam ora 36x38. Çuditërisht më bënte, pra është small extra small. Por me qënë se unë belin e kam shumë të ngushtë këtu, ishte perfekt. Dhe pjesa poshtë, që unë mund t'je medium ose larqë, ishte e gjërë dhe nuk më pengonte, pra rinte shumë shumë bukur. Tek pjesa e belit ka pak si elastik, dhe tek pjesa mbrapa mua më pëlqeu shumë, sepse
Jam këto si lidhse, lidhen te kurizi dhe duken super bukur. Gjithashtu është edhe kjo këmishka. Kjo faktikisht është kështu, drejt, një copë derdhur, por unë e lidh për ta bërë pak më trendy, pak më stil. Dhe këto lule diellit që kush më njeh mirë dhe më ndjek në Instagram, e di shumë mirë që unë i postoj shumë shpesh sepse janë lulet e mia të preferuara, pra lulet e diellit. Dhe mos harroni të më ndiqni dhe ju në Instagram, në qoftë se akoma nuk më keni ndjekur. E Jona Vis Post Vlogs është Instagrami im. U lodha duke ju treguar këtë haulin dhe ndërkohë që kjo drita më jep shumë vap, edhe këto paruket. Po plas. Unë tani do bëhem gati, mbase do bëj edhe një dush dhe do të rikthehem këtu për t'ju treguar një recetë super të shëndetshme që ma keni kërkuar shumë nga ju. Është receta e patëllxhanëve të mbushur që ma ka dhënë Vjera këtë recetë, kështu që meqense e kërkuat, qëndroni këtu ta shikoni. Edhe ju që nuk doni të gatuani, shikojni sepse do t'ju duhet. Një ditë do gatuani në jetë. Prisni këtu. Gati për të gatuar patëllxhanët e mbushur, si fillim i kemi larmir patëllxhanët, kemi grirë pak karot, pak qep, dhe gjithashtu kemi dhe mishin e grirë. Tani do të hedhim pak kryp tek mishi i grirë, pra do të marinojmë, do të hedhim sigurisht edhe vaj ulliri, edhe piper të zi, dhe do t'i lëm disa minuta kështu, ndërko që do të skuqim qepën dhe karotën. I trazoj mirë dhe ndërkohë që duhet të lem që qepa të bëhet transparente, pra të skuqet mirë, i mbulojmë pak me kapak dhe më pas do të shtojmë mishin e grirë. Do t'i skuqim mirë pra qepën, mishin e grirë dhe karotën. Shtojmë erza si pas dëshirës, unë kam shtuar majdanos, ju mund të shtoni bërë zilok, çfarë të doni ju, gjithashtu kam shtuar edhe rikon. I lem të skuqen pak, ndërkohë që përgatisim patëllxhanët. Patëllxhanët do të jenë në këtë mënyrë, pra do të heqim këtë tulin këtu edhe do ta presim në forma kubike, pra në forma të vogla. Pasi heqim gjithë tulin e patëllxhanëve, do vazhdojmë edhe me skuqen e tyre, kështu që shtojmë pak nga kjo salca. Nëse nuk keni si kjo salca, mund të shtoni koncentrat salce domateje ose speci. Mua më pëlqen kjo e specit pasi është dhe pak pikante dhe jep shumë shije mishit. Gjithashtu do të shtoj edhe salcë domatesh, unë përdor këtë salcën bio, e blenë në Migros, është super e mirë, ja u rekomandoj. Dhe gjithmonë pasi hedhim salcë, unë shtoj edhe pak fare sheqer, sepse e humb atë tartësirën që ka salca dhe e bën edhe më të shijshme. E trazoj mirë, gjithmonë nuk duhet të harojmë që salca përgatitet në zjarr të ngadalë pasi del më e mirë. Do të shtojmë pra mbushjet e patëllxhanit, pra ky tuli që ne e prem në copa të vogla. Dhe do i trazoj mirë derisa të skuqen dhe pasi janë skuqur mirë, ne do të shtojmë pak ujë. Dhe kështu, salca do të zjej, do t'a lem të mbuluar me kapak në mënyrë që të bëhet sa më mirë. Dhe ndërkohë, këtu kam grirë pak djath grana padano, sepse më pëlqen që patëllxhanët t'i shoqëroj me djath në furrë, sepse bëhen shumë të shijshëm. Si fillim patëllxhanët punipim me kryp dhe më pas bëjmë mbushjen e tyre. Kështu veproj me të gjithë patëllxhanët, mbëj mbushjen e tyre dhe më pas gati për pjekje, si fillim do t'i vendosim te kjo letra, sepse kështu nuk gjiten, dhe më pas do të hedhim dhe atë djathin që grim, hedhim në të gjithë patëllxhanët, dhe s'na ngelet që tjetër, vetëm se t'i fusim në furrë, mund t'i lem aty për 15 minuta në 180 gradë, dhe më pas, pasi janë pjekur pak, ne do t'i nxjerrim dhe do t'i shtojmë pak mozzarella, dhe do t'i futim sërish në furrë për rreth 5 ose 10 minuta derisa të shkrijë mirë mozzarella, pra pjekja të jetë tamam. Dhe ky është rezultati final. Siç mund ta shikoni, nuk ka shumë nevojë për fjalë, duken super. Këtë pjatë un po e shoqëroj me një sallatë me rukola, po i jetë edhe djathin që më mbeti nga patëllxhanët. Ju mund ta bëni si të doni sallatën, un preferoj ta bëj gjithmonë sallatën me rukola ose me spinaq me portokall sepse më shijon shumë dhe gjithashtu t'i shtoj edhe këtë aceton balsamik. Dhe arat, natyrisht që japin shumë shije. Kjo ishte dhe salata. Dhe daka është gati, s'më mbetet që tjetër, vetëm se të ha tani këta patëllxhanët e mbushur, që vjen një aromë shumë e mirë, kështu që nuk po pres më gjatë, po i provoj, ndërkohë duat ju them që kam bërë dhe salatën që ja u tregova pak më parë, gjithashtu kam marrë edhe fruta, do ha një frut në fund të vaktit. Tani të provojmë këta patëllxhanët. Duken super dhe kjo mozzarella që kam hedhur në fund i jep më shumë shije. Ka ndal fix, po fix si të vjerës time, kështu që ju sugjeroj që ta bëni dhe ju këtë pjatë,
Dhe nëse e bëni, mos haroni që të më dërgoni fotot tuaja në Instagramin tim dhe unë do t'i ripostoj fotot tuaja, kështu motivohemi dhe gatuajmë receta shumë të mira së bashku. Ndërkohë do të provoj edhe sallatën. Zakonisht këtë sallatën unë e bëj me spinaq, por sot mendova që në vend të spinaqit ta zmendsoj me rukola dhe gjithashtu të gjithë përbërësit e tjerë, portokall, ara dhe djath që ja u tregova pak më parë, janë të njëjtë siç bëj sallatën me spinaq. Dhe normalisht që uji nuk mungon. Unë po vazhdoj të atarkën, ja u siguroj që është super e shishme, kështu që vëjeni. Mos harroni të dilni nga video pa bërë një like dhe mos harroni të bëni një koment çfarë të doni ju. Ju pus fort të gjithëve, vazhdo të shihemi në videon e radhës.